Unë muzikën e kam pas pjesë t'jetës. Jo veç si dëshirë, po si diçka që më ka majt gjallë. Kom knu shumë vite, kom punu, kom pas sukses. I shoh fotografitë e asaj kohe edhe më trishtojnë. Jo pse jam plak, po pse e shoh sa sigurt kam qenë atëherë. Sa shumë besoja në veten time. Kur u lidha me burrin tem, në fillim vazhdova me knu, gjërat po shkojshin mirë. Po xhelozia e tij u rrit. Unë nuk dojsha zhurmë, nuk dojsha me e humb. Fillova me u ndal pak ka pak. Edhe një ditë pa e kuptu muzika dhe unë i ndam rrugët tona. Sot jam e martuar, i kam dy fëmi, jam nanë, jam gru. Edhe familja jeme është gjithçka për mu. Po kjo nuk e fshin dhimbjen që e maj mrena, ka net që knoj fshehurazi, kur krejt flen. Pa publik, pa skenë, veç unë edhe zëri jem. Edhe aty për do minuta, ndjena si dikur. Fjalët e njerëzve ma kanë rënu edhe ma shumë, edhe hala më ranojnë. A, kjo kish mujtë me qenë yll i madh, s'e la ai, e nali burri. Disa flasin pa ditë sa rëndë peshojnë këto fjalë. Ka ditë që jam e fortë, po ka ditë që vuj. Vuj për andrën që e lash, për guximin që nuk e pata me vazhdu. Edhe kjo më bën me dyshu në veten time edhe sot. Nuk jam e paknaqur me jetën që e kam, fëmijët e mi janë bekim. Po e vërteta është që jam një gru që jetoj me një mungesë, me një pyetje që nuk ka përgjigje. Çfarë do t'isha sot, po mos t'isha ndalë atëherë. Edhe kjo, kjo është dhimbja e jetës time.